Annalena Baerbock, shefja e diplomacisë gjermane, theksoi se ka biseduar me kolegen e saj bulgare dhe shtoi se shpreson që dallimet e mbetura në mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut mund të zgjidhen. Zugleich haben wir beim heutigen Treffen nochmal. Është jashtëzakonisht e rëndësishme të mos i zhgënjejmë jo vetëm Ukrainën, por edhe vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat në të ardhmen e tyre për një kohë të gjatë shohin në BE, të mbajnë premtimin ton për antarësimin në BE. Para së gjithësh, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut është përgjegjësia jon, ti fillojmë negociatat aderuese në gjysmën e parë të këtij viti. Dje në konferencën e përbashkët për shtyp me kancelarin gjerman Olaf Scholz, kryeministri Edi Rama theksoi se vendi i tij do të kalojë ndarje nga pakoja e përbashkët me Maqedoninë e Veriut, në qoftë se negociatat nuk fillojnë në qershor, duke vlerësuar se vetoja bullgare mund të zgjas. Këtë e mbështesin 65% e qytetarëve në Shqipëri, shtoi Rama. Nëse në qershor Bullgaria do të bllokojë përsëri Maqedoninë e Veriut, sigurisht që ne do të ndryshojmë qasjen tonë dhe do të kërkojmë nga Gjermania, nga Franca dhe nga të gjithë që të na ndajnë, sepse është diçka e pamundur që të përballohet gjatë, që ti të mos dalësh dot nga shtëpia se duhet të zgjidhin problemin me njëri tjetrin dy fqinj. Nga Sofia për momentin nuk ka sinjale se deri në qershor do të hiqet vetoja për negociatat aderuese të Maqedonisë së Veriut. Përkundrazi, kryeministri Kiril Petkov ka hasur në qëndrim të ngurtë jo vetëm nga ana e presidentit të shtetit Rumen Radev, por edhe nga dy parti nga koalicioni qeverisës katër anëtarësh, socialistët e Kornelia Ninovës dhe ka një popull të tillë të showmenit Slavi Trifunov.